الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marrim nga libri Riyadus Salihin i Imam Neveviut rahimahullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fisnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat i ndriçon besimtarit udhëtimin e tij drejt Allahut subhanahu wa taala. Edhe sot jemi në hadithin 665 me radhë që nga fillimi i librit, hadithi i tretë në këtë kapitulli që flet për detyrën dhe obligimin që ka qytetari musliman për të ndëgjuar dhe për t'u bindur pushtetarit musliman. Thot Imam Neveviu rahimahullahu taala: wa an Abdillah ابن عمر ابن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من خلع يدا من طاعة لقي الله يوم القيامة ولا حجة له، ومن مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة جاهلية. رواه مسلم. وفي رواية له: ومن مات وهو مفارق للجماعة فإنه يموت ميتة جاهلية. نرفان عبد الله ابن عمر ابن الخطاب رضي الله عنهما i cili thot kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë: kush e prish beslidhjen e respektit ndaj kryetarit musliman, e takon Allahun ditën e llogarisë, ditën e kiametit, pa asnjë argument. Ai që vdes dhe që në qafën e tij nuk ka ndonjë beslidhje, ai njeri vdes me vdekje të jahilietit. Këtë hadith e transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij. Transmetimin tjetër qëndron: kush vdes duke u ndarë nga xhamati, ai njeri vdes me vdekje të jahilietit. Pra të gjitha këto hadithe i ka sjellë Imam Neveviu rahimahullahu taala për me tregu rëndësinë e asaj marrëveshjes sociale mes popullit dhe të parëve musliman, dhe se shteti ndërtohet duke qenë shoqëria muslimane kompakte mes vete dhe pushtetit. Populli e zhvillon jetën e vet duke e zgjedh parinë e vet dhe duke ju nënshtru dhe duke e bind asaj parie. Në mësimin e fundit folëm për situatat dhe rrethanat kur muslimanët nuk do të kenë pushtetar të drejtë, udhëheqës musliman i cili i qeveris muslimanët me Kur'an dhe Sunet, me shariatin e Allahut dhul xhelal, siç janë kohrat tona. Dhe e sollëm hadithin e Hudhaife ibn al-Yamanit radhiyallahu anhu, një hadith jashtëzakonisht interesant edhe i rëndësishëm. Thot Hudhaife ibn Yaman radhiyallahu anhu: kana an-nasu يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. Thot Hudhaife ibn Yaman radhiyallahu anhu, sekretari i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai i cili i kishte informatat e veçanta, të cilat informata nuk i kishte shumica e muslimanëve në atë kohë. Thot, unë njerëzit e pyetnin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për khairin,
e unë e pyetja për sherrin nga frika se mos të bijnë sherr. E I thash, ja Rasulullah, inna kunna fil jahiliyati wa sharr, فجاءنا الله بهذا الخير فهل بعد هذا الخير من شر. I thash, ja Rasulullah, ne kemi jetu në gjahiljet dhe në sherr. E s'ka dyshim se gjahiljeti, ignoranca, mos njohja e fesë Allahu dhul xhelal dhe mos jetesa me rregullat e fesë është gjahiljet. E gjahiljeti është sherr. Për kësaj o vllazni duhet me kuptu sa është më rëndësi dituria fetare, sa është më rëndësi me lezu, sa është më rëndësi me mësu, sa është më rëndësi me dëgju. Edhe andaj ummeti islam sot në përgjithësi ka probleme për shkak se një pjesë e madhe e ummetit islam nuk e njohin fenë Allahu dhul xhelal. E as lexojnë e mësojnë për te, e as dëgjojnë për te. E dituria nuk merret duke netna për kafene, e as duke shpletu faqet internetit ose rrjetet sociale. Dituria merret nga librat dhe nga dietarët. E kush s'ka kohë me lezu, e kush s'ka kohë me ndjek mësimet e dietarëve dhe hoxhallarëve, ai ngelet ignorant. Dhe gjendja e tij është gjendje e keqe. Dhe e shifet qartë në jetën e shumicës e njerëzve që I kemi rreth e përqartë. Të atyre që nuk lexojnë edhe nuk mësojnë. Të atyre që nuk U interesojnë me gjysët e ilmit. Edhe shef gjendjen e tyre fetare. Fillon ta ngadalë zbehet, zverdhet, vyshket, venitet. E shef hum nga namazi me xhamat, I hum I leximet e Kuranit, I hum vizite e falefisit, I hum sadakaja, I hum dhikri, I hum I shumë punë të mira. Se I mungon motivimi, I mungon nxitja, I mungon vetëdijsimi, I mungon përsëritja e vlerës së veprave të mira. Çdo qoftë, e I tha Hudhaifja, ishim gjahiljet dhe sherr, e na solli Allahu dhul xhelal këtë khejr. A do ketë pas këtij khejrit sherr? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po. Kështu shkon jeta, dalga, val. I mikon gjendje të keqe, ka dashur Allahu dhul xhelal ne ka përmirësuar gjendjen tonë. Mirë po, kjo gjendje nuk vazhdon për gjithmonë. Andaj muslimani I mençur është ai I cili e mendon se pas kësaj faze, çfarë faze ka më në ardhë. Tu të na njëjtë. Kemi qenë në khejr të madh perandoria osmane. Megjithëse sot qafirave dhe islamofobëve, armiqve të islamit, si t'ja përmendesh perandoria osmane, do të kthejnë si me qenë gjindosur. Më një herë sulmojnë, akuzojnë. Po ajo që është e vërtet, historike e pa kontestueshme, është se gjendja e popullit shqiptar në perandorinë osmane ka qenë për gjendjeve më të mira që ka pas në historinë e zhvillimit vet. Edhe në aspektin fetar, edhe në aspektin kombëtar. Asnjëherë shqiptar s'kan mujt me mri me qenë udhëheqës me një perandori, siç ka qenë udhëheqës në perandorinë osmane. Ku një numër shumë I madh I shqiptarëve ka qenë në udhëheqësi të asaj perandorie. Edhe në aspektin politik, edhe në aspektin ushtarak, po edhe në aspektin ekonomik. Atë çka po do më shumë? Sot, a mundësh ti me gjetë ndonjë perandori botnore, ndonjë për shqiptarëve që ka ranget, pozitat që kanë pas shqiptarët për perandorinë osmane, s'mundesh me gjetë. Sidoqoftë, kemi qenë në atë situatë ku e kemi pas islamin dhe kemi pas pushtetin me cilin na I kemi përhap të mirat.
E pas kësaj periudhe, do thot erdh periudha e, do thot përçarjes, humbjes së territoreve shqiptare. Do thot ai territori i madh shqiptar u nda në 5 pjesë, 6 pjesë, u coptu, edhe pas kësaj ne sillën komunizmin si fatkeqësinë më të madhe. Qoftë në Shqipëri, qoftë në pjesën shqiptare që mbeti në Jugosllavi. Mas atij hajrit erdhi ky sherr i madh. U luftu feja ashpër, fuqishëm. Dhe pas këtij sherrit na erdhi ky hajr ku jemi tash. Elhamdulillah. Mirë po, a ka me vazhdu ky hajr për gjithmonë? Jo, varet për neve. Sa na kena me qenë falendues ndaj Allahut, dhe sa na kena me shfryzu rrethanat për me e zhvillu jetën tonë fetare. Njëra prej simptomeve që tregojnë se a kemi me qenë ma mirë apo kena më ma keq, është shërbimi i fesë dhe vlerësimi i shërbetorëve të fesë. Nëse na të gjithë besimtarët vazhdimisht e vendosim krejt kapacitetit tona psikofizike, ekonomike që kemi në shërbimin e fesë, jeta e mirë ka me zgjat. Kjo është një. E dyta, dhe nëse na dhe për ne më të rëndësishmet në jetën tonë do të jenë shërbetorët e fesë, jeta jonë fetare edhe jeta jonë përgjithshme ka më qenë mirë dhe ka më shkutu u bo ma mirë. Mirë po nëse nuk është kështu, a fatkeqësisht nuk është kështu, sepse shumica jonë me shumë qef e shërbejnë dynjan dhe gjendjen ekonomike në këtë botë. Dhe brenga kryesore e shumicës dërmuese tonën është mirëqenia ekonomike, që s'ka ndales fetare me pas atë gajle. Ama jo me që prokupimi kryesor. Prokupimi kryesor i secili njeri duhet qenë me fitu kënaqësinë e Allahut. Jo me fitu pasurinë e dynjas. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për lutjeve që i bënte ishte Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina. O Zot, mos e bën dynjan brengën tonë më të madhe. Ana këtë kena dynjan brengën më të madhe. Si ta bëj një shtëpi, si ta bëj një kerr, si ti paguaj fakturat, si të veshje mirë, si të ushqeje mirë, si të qëtisi mirë. E ibadetet presin radhë, kur të na kujtohet, kur të kemi kohë. Ama dunjoja ka prioritet, edhe kënaqësitë e saj. E feja, e diturit fetare, e ibadeti, presin radhë. Edhe dyta është raport jonë me shërbetorët e fesë. Vjen një shërbetor i fesë, ti e shef me përbuzje, ka ardhë me lip diçka, ka ardhë me u anku për diçka, ka ardhë ku me ditë çka del tash. Megjithse kur dikush vjen me ta trokit derën ty, e por ai ka pas mendim të mirë për ty. E dyta ka dash me të bo ortak ty në punët e mira që i bën ai. E këtë që ka dhonë, këtë mundësi që ka dhonë se cilit. Ta ka dhonë ty se të ka vlerësu se je buri mirë. E të ka dhonë Allahu mundësi që ti me një mu me një punë të mirë e me u boti ortak i asoj punës mirë. Tu nejtë në karikën tonë, tu nejtë në shtëpinë tonë. Tjetra është se vjen një politikan i qosh në kom. Edhe mundosh me marrë me të mirë. Mundosh me ju vardisë. Pse? Se ki interes për ti. Vjen një hoqë, priton me uqu, priton me i folë. Nuk ka pesh edhe vlerë të ti, si që ka një politikan ose një biznesmen. Pse? Se ketë mend të hesapi, të biznesi, të përfitimi ekonomik. Me gjithë se njerëzit
Siç ka thonë Allah i madhëshëm, tilkal ayamu nudawiluha bejna an-nas. Janë ditë që na i shkëmbejmë mes njerëzve. Sot ka pushtet, si të unë pushtetin s'vlen as 5 grosh. Sot ka pasuri, po si zgjat për gjithmonë, nesër e humb pasurin, s'vlen 5 grosh. A dituria nuk humbet e vllazni. Kush ka dituri, e ka si fëmijë, e ka si i rritun, e ka si i pjekun, e ka si i plak, vazhdimisht e ka. Si hub dituria askujt përveç atij që nuk punon me te. Ati Allah ja merr diturin. Ama kush punon me te dhe shërben atë, ai prerë e ka. Edhe andaj më i pasuri, më i pushtetshmi, më i rëndësishmi, më i nevojshmi është dietari. Të gjitha rrethana dhe situatat. Pse atë që ai e ka është me te edhe vazhdon me qenë me te deri në varr. Ama pushteti, pasuria, fama, fuqia janë kalimtare. Ka faza kur i ki dhe ka faza kur si ki. E tash, feja ka me pas pozit dhe ka me vazhdu me qenë të na përderisa na e shërbejmë fen dhe i shërbejmë shërbetorët e fesë. Nëse na i përbuzim ata, atër kena problem. Sikur se ka me ardhë, është u ardhë dhe ka me ardhë. Se këtë muhabet dhe bëna për me tërgu që këtë pikë. Kush pineve e mendon, e planifikon dhe e insiston që djali vetë i bëhet hoq. Që të në gjami që jemi në. Asnja. Pse? Po se pozita hoqës, çfarë pozita është shoqëri? Probleme, telashe, vështirësi, kufizime, tërësni, plus pambrojtje prej xhamatit vetë, prej shokëve të vetë. Pandim, pa përkrahje. Edhe tash ti thua, po pse ta bëjmë djalin hoç? Çeke si filoni. Presën kufi rën, nalët ka 2-3 saat si filoni. Mos ketë mundësi me shku kërkon si filoni. Këtë të shkon jeta të lip, sepse paga si mjafton ati për me pas jetë normale. Edhe ka fillu interesimi i muslimanëve fetar për mi bo djemteve të hoxhallar me ra. Edhe shumë shpejt ka marrë dita që na s'kemë me pas hoxhallar për xhamiat tona, imamllar. E unë edhe ti, na si xhamat se kena këtë gajle. Pse jemi ty të në khejrë. Edhe nuk mendojmë se mas të khejrit mund më ardhi ditë sherri, kur unë edhe te nuk e nimojmë khejrin, as nuk e shërbejmë khejrin, as nuk gëzohemi për ka khejrin. E bisedojsh me njët me të se hoxhallar në do vendet tona shqiptare, thanë ata kështu në qytetin ton, do thot për 20 vjet, mas 20 vjet, se shkon kështu trendi, s'kena me pas hoxhallar në për xhamiat tona. Se na kena mu plak, kena me dalë penzion, si pas rregullave, punësimit, jo penzion kështu, dhe më thonë, pi davetit. E s'kena me pas ka me shtim punë venin tonë. Po kjo të na vërrejet. Prej kohës këna shku na, për shembull në medrese, 1986, edhe deri sot, ai fluksi i interesimit për qenë hoxhallar, edhe pastaj mas 91-shës, 92-ën, ku ka qenë fluksi i dytë, dhe më thonë, për me shku në botën arabe me studiu, edhe tash ka dallim shumë të madh. Po xhamati se menon këtë punë. A nuk e kupton se xhamati është ai që e prodhon këtë gjendje? Ai e prodhon këtë gjendje, se ka gale për hoxhallarët, edhe shërbëtorët e fesë. Ja vjel frytet edhe e pështyn, edhe e përbus, edhe e injoron, edhe se vlerëson. Po flas generalisht, nuk flas personalisht për dikush për neve mund do të mos me qenë i apostrofum në këtë përshkrim, ama shumica kështu është. Edhe ti realisht po kontribon që gjendja jonë të ndryshoje për ka e keqa. Edhe ta vjen kjo hadith,
A ka mas një khejri shër? Ka thonë po. E khejrin dhe shërin si faza të ndryshueshme të zhvillimi shoqëror i përcaktojmë na. Sa e shërbejmë në atë fazën e mirë, edhe sa e shërbejmë fazën e keqe. Edhe andaj, elhamdulillah Allahut, që Allahu qonë në çdo epokë, në çdo kohë, njerëz që s'lidhen ata me shoqërinë, edhe nuk janë produkt i shoqërisë, po Allahu e qonë. Edhe ai e ndryshon shoqërinë për ka e mira, se me konë, si pas zhvillimeve të zakonshme shoqërore, vetë shkon të u degradu gjendja. Ama tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yab'athu ala ra'si kulli mi'ati sana men yujaddidu amra diniha. Allahu çon në krye të çdo 100 vjeçarit njerëz që ripërtrin fe. Që Allahu çon. Nuk del për shoqërisë. Se me qenë kështu, zhvillimet negative nuk mundet me të nxjerrë ti moment pozitiv. Ama Allahu, pse ka caktue që dini i ti, feja e ti, me ngel mbi tokë deri në kiamet, s'ja kalon njerëzve këtë punë, mu e ti. Se më pasmet për neve në komunizëm kish maru. Ama nuk e kalon të lidhë për neve, për vetë kujdeset Allahu dhërë për dinin e ti. Edhe në ajetin e triumfit të Islamit, tha Allahu dhërë, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq li yudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Allahu është ai që dërgoi pejgamberin. Ai e dërgoi. Edhe elhamdulillah që për këtë din kujdeset Rabbul Alemini, se me met për shërbimin ton që bëjmë fes, edhe shërbetorëve të fes, moti Allah kishte marrë këtë dhunti për neve. Ama unë e flasë sot, 1448 hijreti, 2026, inshallah Allah na e pymër mas 30 vjetë dhe të takohemi, edhe shohim se sa për kësaj që e kemi thonë, ka me ndodhë. E kjo shumë është shpejt, 30 vjetë që shkon shpejt. Si ka shku 35 vjeçari jonë i shërbimit të fesë shpejt. Kush ka ymër e mrin. Edhe shef nëse na sot e shërbim fen dhe shërbetor të fesë e ruajm fen dhe forcojmë atë. Nëse na sot për mashtrimet tona mas dynjas largohemi nga shërbimi i fesë, edhe nga shërbimi i shërbetorëve të fesë, shpejt vjen dita që dobësohet feja, ndryshohet gjendja tona, përkeqësohet gjendja fetare, edhe nesër na myt e keqja, e pas e ti ankohesh, ama zgjidhje s'ka. Pse? Se ti vet i ke shkatruar themelet e shoqërisë së shëndosh, atëherë kur ti e injorove shërbimin e fesë, edhe injorove shërbimin e shërbetorëve të fesë. Pastaj kur i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se mas ti xherit ka me pas sherr, i tha e mirë, e mas ti sherrit a ka me pas xhejr pastaj se brengoset muslimani për të ardhmen e fesë. Nuk reni indiferent, valla ke xhejri në erdh sherri edhe përfundoi. Jo, na duhet mu përpjek vazhdimisht që në të gjitha situatat dhe rrethat me mbijetu dhe mos mu dorëzu. Kështu është instinkti i njeriut. Për shembull ti shkon në xhungull, hudhun në det, kur njeriu normal nuk dorëzohet, bën përpjekje të vazhdueshme që të shpëtojë. E njëjta është puna e fesë. Besimtari i vërtet bën çmos që feja tek ai dhe familja e tij me mbijetu edhe mu forcu. Nuk duhet mu dorëzu. Se nëse dorëzohet maron. Mbrom jo malak, ndëgjesha një tregim para 30 viteve, kur dikush prej popullit ton ka desh me dal në Itali, e ngomon ato anijet, do thot që me to kanë kontrabandu njerëz, do më thonë, shverës i kanë qupër në Evropë. 19 orë në det i kanë metë, 19 orë.
Mirë po ata që kanë pas shpresë se shpëtojnë, Allahu i ka sjell shpëtimin. Kalojshin në anije plot, pos na shefshin. Se 3-4 metra vart e ngritura lart. E kjo gomon e vogël, nuk mund shifet. Mirë po kush ka me jetu, Allahu jep sebeb shpëtimi. Edhe shpëton. Po kjo është aspektin fizik, po edhe në aspektin shpirtëror është e njëjtë. Nuk ban mu dorëzu, duhesh vazhdimisht me kontribue, me punue, me shpresue, me mulu gjithsesi për shpëtim. Derisa të vjen shpëtimi, inshallah taala, e shpëtimi zakonisht është afër. Andaj edhe Hudhej ibn Yaman tha, mas ti shejt a ka hajr, tha po. Mirë po çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha wa fihi dakhan. Ki hajri i dytë ka më qenë i tymos, ka më qenë i mjegullum. S'ka më qenë i pastër si i pari. Edhe kjo shumë është normale, se uji është i pastër në fillimin e krojit, fillimin e burimit, në fillimin e gurrës. Ati ku del, edhe është i pastër, edhe është i shishëm. Mase të rjedh, të marë bërloqe me vete. Edhe andaj na insistojmë si koncept të kuptimit të islamit, insistojmë vazhdimisht që t'i kthehemi Kur'anit dhe Sunetit dhe kuptimit të selefit. Që t'i kthehemi burimit originalit. Ashtu si ka qenë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sahabeve. Jo këtë formën me tym, me amulli, me mjegulla, me paqartësi, që dashtëm apo nuk dashtëm, zhvillimet e ndryshme shoqërore, kulturore, shkencore, kanë ndiku që Islamit merr trajt dhe formë ndryshe nga ajo që ka qenë në burimin e vet. Edhe këtu elhamdulillah Allahu që Allahu në vazhdimisht çon ulema, të cilët bëjnë çmos dhe sakrifikojnë shumë që me kthy umetin islam të burimi i fesë. I shajnë, i ofendojnë, i maltretojnë, i refuzojnë, i kundërshtojnë, i luftojnë, i burgosin, i rrahin, i vrasin, këta ulema. Mirë pa ta, nuk i kanë lidh mendjen, zemrën dhe jetën e tyre me njerëzit, e xhamatin, e besimtarët, por e kanë lidh me Allah. Edhe shpresa se Allahu a pagun, shpresa se është amanet i marrën për Allahut, atyre u jep energji dhe vullnet ata me vazhdu me shërby islamin, të e pas parasysh rrezikun që i ka noset atyre. Dhe ata e prishin rahatin, komoditetin, mirëqenjen, pranojnë me qenë burg, me vite, me dekada, veç mos me ndryshu asnjë fjalë për fjalës së Zotit, asnjë fjalë për fjalës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sot kjo ndodh. Edhe na kemi plot ulema që janë në përburgje, pse s'pranon ai me shkupe për parimet vetë fetare. Me premtim se si të shlëshpe bosh ministr, si të shlëshpe bën pare, si të shlëshpe kej xhamiat kemi pas shërbimin tanë. Si që shpeti kemi pas autoritet, kemi pas këtë kanalet satelitore në disponimin tanë. Veç ndrysho prej parimeve të fesë që të përputhen me interesat e politikës ditore. Thënë ja, pse se feja është ma e shtrenjtë se jeta jeme. E çka është pyetja që të më parashtu vetes? A është feja ma e shtrenjtë se jeta ime? Apo jo? Lafe prononcime kështu kota të Allah s'vlejnë ato, sinqerta, për zemrës tonë që dalin para Allahut. A është feja me e shtrenjtë të ti se jeta jote, apo jo? Kur thujsh po vetës tone, sinqerisht para Allahut, atër puna jote është mirë, për ndryshe, këtë jemi në rrezik. Këtë jemi në rrezik. E sot, fatmirësisht ka bura, që ata thënë, feja jeme është më e shtrenjtë se jeta jeme. Feja jeme është më e shtrenjtë se familja jeme. Feja jeme është më e shtrenjtë se pozita shoqërore jeme.
Feja ime është më e shtrenjtë se çdo përfitim ekonomik që mund ta bëjë në jetën time. Unë edhe ti nuk e dim, as nuk na shkon mendja bile se ka kështu njerëz. Për shkak se jemi të habitun në punët e tona të dynjas. E mo, ka dikush që i kujton. E para është Allahu i madhreshëm, pastaj ka besimtarë sinqert që vazhdimisht në lutjet e veta, në sejdët e veta, galen më të madhe e kanë me bo dua që Allahu dhul xhelal ta ulema edhe ata mujahida, Allahu më i rujt, e më ndihmu, e më shpërbly, e më aletu gjendjen, e inshallah taala me nxjerr prej burgut e me vazhdu ata me shërby islamin sa të kanë jetë. Hadithi është madhështor, në edhe mësimin e kaluar me thash se ky hadith do na merr neve kohë, edhe çdo herë që na do e lexojmë këtë hadith, çdo herë do kemi çka më thonë, edhe ndoshta edhe 20 mexhlise më i bë janë pak për me sharru këtë hadith, përsëri ngelëm në fillimin e këtij, ashtu e nisëm edhe mësimin e kaluar dhe nuk arritëm me përfundu, ashtu edhe sot, po besoj që ja vlen veten me përkujtu, edhe tjerët me mësu, e inshallah Allahu na i fal gabimet dhe mangësitë tona dhe na shton sinqeritetin ton. Pra kohën që keshim disponim përfundoj, na lutem Allahun e madhëshëm në ditë të bëjmë vepra të mira, në sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe ashtu si na ka bashkuar në këtë xhami për të marrë këto mësime dhe porosi, Allahu i madhëshëm na bashkoft me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në xhennet firdaus. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala Muhammedin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.